Ata. Ju falenderoj shumë për punën të madhe që e keni bërë, për saktësinë, për sjelljen, për komunikimin e mirë që e keni pas, për gjitha shkarkësitë e juja që e keni qitë në pagjë atyre dy jave, njëve na keni mahnit, edhe sinqerisht i kemi te kalu pritje tona në raport me punën që ju e keni bërë. Si rezultat i krejt punës tonë dyjavore nga të dy kompanitë, synimi jonë ka qenë me gjithë sa ma shumë vende të jatune, sa ma shumë vende të pa mundësi për praktikë, sa ma shumë kompani organizata që ofrojnë shërbime, edhe se një rrugullaksim, vetë si statistikat shkurta me përmend, në të dy kompani të bashkë kemi arrit me i kontaktu një të gjithë kompani, kemi arrit me realizu afro 80 intervista, dërsa prej tyre intervistave ka rezultu që i kemi të gjithë të kundret 240 vende të lira të punës vetëm në Mitrovice.